Kur Edi Rama mbjodhi në Tiranë liderët e Europës në shkurt të këtij viti, kryeministri i Greqisë Mitsotakis e refuzoi ftesën e kryeministrit shqiptar. Kreu i qeverisë greke pati organizuar pak muaj më parë një samit në Athinë ku ishin të ftuar kryeministrat e rajonit, por Mitsotakis këtë ftesë nuk ja drejtoi homologut të tij Edi Rama, por presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj, i cili gjithashtu e refuzoi. Këtë refuzime tregon një situatë acaruar politike ndërmjet të dy vendeve. Kjo situatë refuzimesh mes dy palëve lidhet me çështjen e Fredi Belerit, kryebashkiaku të zgjedhur të Himarës që është pas hekurave prej majit të vitit të kaluar. Aq të forta ishin përplasjet mes Shqipërisë dhe Greqisë, sa kryeministri grek refuzoi të marrë pjesë në inaugurimin e bustit të babait të tij, Konstantinos Mitsotakis, në Dervishan nga kryeministri Rama. Nga arrestimi i Fredi Belerit, raportet mes Shqipërisë dhe Greqisë kanë ecur përmes një lufte të ftohtë deklaratash deri në kërcënimin e përsëritur për veto greke ndaj Shqipërisë në proceset e integrimit evropian. Ky kërcënim është artikuluar 10 herë prej zyrtarëve të lartë të Athinës. Pak javë më parë, më 5 mars, Beliri është dënuar nga gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit me 2 vite burg për shitblerje në zgjedhje. Menjëherë pas këtij vendimi, ka reaguar Ministria e Jashtme greke, duke theksuar se vendimi në fjalë është konfirmimi i shqetësimeve të Athinës lidhur me objektivitetin e procesit gjyqësor ndaj kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës. Zyrtarët e Athinës kanë përsëritur qëndrimin e tyre se Fredi Beleri është i burgosur politik. Ministri i Jashtëm grek Yorgos Gerapitris tha se çështja Beleri nuk mund të jetë çështje dypalëshe, por një çështje europiane. Në përgjigje të këtyre deklaratave, raportuesja për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Isabel Santos, shprehu keqardhje, duke theksuar se gjithsesi duhet të priten në përfundim vendimet e drejtësisë. Unë thellësisht jam e keqardhur për të tilla qëndrime nga Greqia. Për ai sa undi, autoritetet e drejtësisë këtu janë duke performuar. Kjo çështje nuk është mbyllur ende nga autoritetet e drejtësisë. Na duhet të presim për vendimin final të gjykatës. Është një çështje e cila i përket një procesi të drejtësisë. Pak ditë më parë, SPAK arrestoi kryebashkiakun në detyrë të Himarës, Yorgo Goro, dhe mediat greke, si dhe shoqata Omonia në Shqipëri, reaguan menjëherë duke cilësuar një skenar të kryeministrit Rama, e duke lidhur ngjarjen me zgjedhjen e prefektit të ri të Vlorës, Vangel Tavo, dhe përpjekjen për ta çuar atë drejt bashkisë së Himarës. Por edhe sa do të vazhdojnë të ngrira marrëdhëniet shqiptaro-greke, a ishte vërtet çështja Beleri arsye përkeqësimit të këtyre marrëdhënieve? Kur do të kemi zgjedhje në bashkinë e Himarës? A do të ketë një normalizim në marrëdhëniet mes dy vendeve? Dhe do të anis me një herë me Zotin Idrizi, i cili bërë një betej me një parti për të drejtat e njeriu dhe e nis nga ky themel, nërkoj që regjia më ndimon me dy lidhjet Skype me Kreshnik Spajiun dhe Stavri Markon, gazetarin nga Athina, mos gaboj, mirë mbroma. Kreshnik më dëgjon, mirë mbroma Stavri, nësi që ju kam dhe juve, po e nis në studio dhe rivit e kjo. Në fakt, nëse do të ishim totalisht objektiv, ka drejta të mohuara për Fredi Belerin se s'kam arritur të pyes asnjëherë për këtë çështje e cila për partinë tuaj është një nga diskutimet më të munguara për mua në këtë studio, jo se ju se keni bërë ose keni bërë. Në fakt, nëse do të kthehemi pak në kohë, rreth 8 muaj para zgjedhjeve lokale u dëgjua që mund të ishte Fredi Beleri kandidat për bashkinë e Himarës. Kam reaguar nga të parët, qartësisht me të njëjtin opinion që kam edhe sot, që më bëni përshtypje fakti që një njeri me kaq ngarkesa për ne dhe për shkak të rekordeve të tij, ishte zgjedhur që të ishte potencialisht kandidat për bashkinë e Himarës. Një njeri që e ka marrë me vete pas vetë deklarimin e tij në KQZ. Dhe thoshte, unë jam i dënuar 3 vjet me vendim të formës prerë për poshtërim të Republikës dhe simboleve të saj. Po doni ja u tregoj. Pra, me sa duket duhet ja u tregoj. Mua është herë parë që e dëgjoj këtë. Po urdhoni, po ju jap. Ja ku keni formularin e firmos nga Fredi Beleri, jo për meje. Urdhon. A mundet me që është herë parë që po shihni? Regjia, ja, do të thotë ndihmon ty më shumë se. Okej. Okay. Ja ku keni kjo me të verdh, shifeni. Pra, po flasim për një njerëz
i cili është i dënuar nga gjykata e apelit me vendim të formës prerë për poshtërim të Republikës dhe simbolëve të saj dhe për thirrje për urrejtje nacionale. Thirrja për urrejtje nacionale, poshtërim i Republikës dhe simbolëve të saj parashikuar me vendim gjykatës Vlor numër 297/29/6/2014 për këtë vepër penale nuk kam kryer asnjë ditë burg. Sepse është larguar nga vendi. 3 vjet burgim është dënuar me sa duket dhe ky është formulari. E ka shkruajtur vetë i tij jo i. Po, është me shkrimin e tij është formulari në KQZ, thua. Po po, e ka marrë prej aty. Pra, faqja 3 e firmosur regjia më ndihmon nga Fredi Biler bashkë këtu që thotë formimi im më i mirë është hidraulik. Pra, ne kam dëgjuar në gjithë këto për tek saj, ja? Sigurisht që është i dënuar, siç e ka shkruar edhe vetë, për armbajtje pa leje dhe bëhet fjalë për akuzën për masakrën e peshkëpisë. Po. Ndërkohë, 8 muaj burgim, 3 vjet me 3 vjet kusht. Prandaj ka marrë që dijeni bashkëpunime për mbajtje armë pa leje nga personi i tretë. Shpëtim tua kthej ty këtë nëse po, për tek kësaj. Ky njeri gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë fushatës në disa momente të saj na dilte mbrapa me flamurin e vore e pirit. Kishte një diskutim atëherë që tha unë dola rastësisht dhe kërkoj falje. Unë këtu kam një 10-15 foto të tjera të Fredi Bilerit, edhe të Vangjel Dulës dhe të shumë elementëve të tjerë, të cilët janë gjatë gjithë kohës mbrapa me flamurin irredentist të vore e pirit. Kjo është e para, edhe ky këtu thotë që kam qenë rastësisht, nuk e kam ditë që e kam këtë flamurin mbrapa. Tani unë kam sjell. Janë foto të kësaj fushate? Zoti Drezi? Kjo është e kësaj fushate, këtu janë përpara. Keni dhe edhe Vangjel Dulën, edhe këtë me flamurin e vore e pirit. Ja, ju keni këtu. Po ja u tregoj gjithë rastet, ja u lej po doni. E di pse e them këtë gjë. Sepse të dalësh me flamurin dhe të evokosh Republikën Autonome të Vorë e Pirit, pra të jugut të shtetit. Po, i kam sjell për ju. Dhe për arsye të kamerave që të dalësh sot, publikisht, këta, jo vetëm Fredi Bibidej, por dhe këto, dhe të evokosh krahinën separatizmin e Republikës Autonome të Vorë e Pirit, do të thot as më shumë as më pak që nëse tani kanë një prokuror Shqipërisë zgjuar, kanë një prokuror Shqipërisë zgjuar, do t'i marrë ata bashkë me këta njerëz dhe do t'i marrë për irredentizëm. Pra, njerëz të cilët evokojnë sot flamurin e vore e pirit. Për tek kësaj. Që në momentet kur ai është akuzuar se s'dua të bëj tani se këtu jeni që të gjithë dhe i bëni qartësitë e qëndrimeve tuaja, ai nuk e ka pranuar këtë. Bileri vet thot, dhe është foto e parë që un kam qenë rastësisht në aktivitet sa kam ditë. Un tash ju kam sjell dhe shumë foto të tjera që ky nuk është rasti i parë, por Frodi Bileri bashkë me Vangjel Dulën, bashkë me ca të tjerë, dalin vazhdimisht me flamurin e vore e pirit, i cili është separatizëm dhe irredentizëm. Por për tek kësaj, e thën kështu, me thën drejtën më ka kontrastuar që për njëri i cili është i dënuar, siç e ka shkruar vetë, për poshtërim të Republikës së Shqipërisë, dhe besoj që gjithë këtu jemi shqiptar, da? Dhe ne bëjmë kaq shumë emocione dhe kaq shumë diskutime për një njeri që sipas meje është përdorur në këtë rast si një kalë Troje për të ngjitur edhe një herë për të ndizur edhe një herë tjetër tensionet midis Shqipërisë dhe Greqisë, sepse normalisht edhe minoriteti grek mund të zgjidhte një person tjetër dhe ka sa dush figura intelektual, njerëz të cilët vërtet do t'i bënin nder edhe minoritetit, edhe drejtimit të bashkisë së Imarës. Pra, në këtë rast, si mas meje, është zgjedh Kastile njëri me ngarkes të tjil, me gjitha këto probleme që i nuk i fsheh, pikërisht për të nxitur dhe herë tensionet. Dhe këtu vim ke pytja, a është proporcionale ndërhyre Greqisë, ke i parë me 10 funksionar, me 10 deklarata, për një person të tillë dhe për një ngjarje në Shqipëri. Sipas meje, këtu ka një problem akoma më të madh, nuk është vetëm çështja e Bilerit. Vazhdimisht dëgjojmë nëpër studio që ne kemi marrëdhënie të mira me Greqinë etj etj. Praktikisht më rezulton jo kështu. Sepse sidomos në këtë kohë që po jetoj. Padyshim që popujt janë miq, kanë miqësi të tyre, por shtetet kanë interesa. Pra, kur flasim për shtetet, shtetet kanë interesa. Kanë interesat e tyre geopolitike, kanë interesat e tyre
ekonomike dhe padyshim historia kështu ka qenë dhe do të jetë ku shqiptarët do të jenë vazhdimisht në konkurrencë edhe me grekët, edhe me serbët për shembull, pra sot Shqipëria është një stat tjetër, pra duke sigurisht është një qendër, ka një zhvillim tjetër, ka konkurrencë me Greqinë në turizëm, duke sigurisht shqiptarët janë në një pozicion totalisht tjetër dhe ndërkohë na del një problem. Një diskutim për 90 vota, se nuk bëhet fjalë që e fitoi Fredi Bileri me 20.000 vota. Dhe padyshim që un kam drejt që të them, njëri që i cili është dënuar për poshtërim të Republikës së Shqipërisë. Dhe mos haro që kjo është një studio shqiptare, do ta bëj përshtypje gjithë ne. Për dhunim të simboleve kombëtare. Me të gjithë këto pjesë recidiviste, i dënuar dy herë, një herë ka bërë burg në Greqi këtu iku, dhe un kam vendimin e gjykatës lart, e cila thotë që pse se liruan radhën e parë Fredi Bilerin për të bërë betime, sepse thot, vendimi i gjykatës lart, e kam këtu me vete, sepse ky thot është recidivist dhe ka hik nga vendi i nga vendi dënimi dhe prandaj ne nuk mund ta lirojmë. Ajo që më bën përshtypje tjetër është që ne gjithmonë kemi thënë që kemi marrëdhënie të mirë, por gjithmonë na përsëriten tensionet dhe kjo si mas meje ndodh për shkak sepse që ne duhet kemi marrëdhënie të mira me Greqinë është padyshim është domosdoshme sepse i kemi komshi. Pra po e thua edhe ti. Absolutisht, unë e them i pari, madje po i them që përfituesit e parë të një marrëdhënie të mirë reale është pikërisht Komiteti Shqiptarëve të Çamërisë, të cilët duan të shkojnë, kthehen tokat e tyre, të marrin të drejtat e tyre. Por ajo që më shqetëson mua është në qoftë se Greqia ka qenë gjithmonë e ka përputhur interesin kombëtar të saj me politikën e jashtme, dhe ju e dini që ne vazhdimisht jemi në diskutime për Bejlerin, në gjithë studiot televizive shqiptare, për atë që ka poshtëruar Republikën tonë. Jemi në diskutime pa fund për detin, po edhe kjo nuk është problemi jonë. As Bejleri nuk është problemi jonë. Jemi në diskutime pa fund për të drejtat e minoritetit. Unë nuk e di që këtu të ketë probleme, si mas meje, por as njëherë ne nuk kemi pas paritet dhe të fillojnë bëjmë këtu diskutime ligji luftës. Pse nuk e heq Greqia ligjin e luftës për Shqipërinë? Tani unë nuk besoj që ne duhet ta nisim nga çështjet dytësore dhe tretësore dhe jo nga ligji i luftës që Greqia mban me Shqipërinë. Padyshim që Shqipëria ka nevojë të unifikojë interesin kombëtar në politikën e jashtme dhe të vazhdojë që diskutojë, bëjmë edhe këtu po doni në studio për çështën e shqiptarëve të Çamërisë. Më shdesh. Më fal. Jo. E lash që ta shtrosh pak sa më gjatë. Dhe po e shtroj pak më gjatë dhe unë të falenderoj. Por duhet ju them vetëm një gjë se edhe ju falenderoj që ma keni dhënë rastin. Më fal. Ktu kemi një ligj të Parlamentit të Shqipërisë, të vitit 1994, i cili e njeh çështën e shqiptarëve të Çamërisë dhe 27 qershorin si ditën e genocidit mbi shqiptarët e Çamërisë. Ktu mbrapa kemi një rezolutë të Parlamentit të Shqipërisë, të datës që është miratuar në 2014-ën, e cila flet për nevojën dhe për obligimin e çdo qeverie shqiptare për zgjidhjen e çështjes së shqiptarëve të Çamërisë, duke nisë nga ligji i luftës. Tani që mos ta le vetëm këtë çamëri. Ajo që duhet të them, dhe këtu më ndihmon ajo që komisioneri Han ka thënë në 2016-ën që e kam edhe atë me vete, e cila thotë, mirëpresim që për herë të parë ka një diskutim të hapur midis Shqipërisë dhe Greqisë, ku çështja që janë për të diskutuar është çështja e detit, çështja çame, sigurisht të drejtat e minoritetit, dhe një çështje shumë e rëndësishme e cila ka të bëjë për shembull me pensionet. Janë 700.000, 800.000 shqiptarë, të cilët punojnë në Greqi, kontribuojnë në sistemin e sigurimeve shoqërore greke, por akoma nuk ka një marrëveshje siç Shqipëria sapo e bëri me Italinë. Okay. Për ta përfunduar do të them këtë gjë. Marrëdhëniet e Shqipërisë me Greqinë do të jenë marrëdhënie të mira dhe nuk do të vimë në kriza ciklike, vetëm në qoftë se ne nuk do të rriqemi si parë shqiptarë, po do të qëndrojmë përballë me fqinjin tonë dhe t'i trajtojmë të gjithë këtë çështje. Ndërkohë që me shumë vëmendje të dëgjova dhe besoj të gjithë, nuk më ktheve përgjigje pyetjes për cilën unë të drejtova në nisje. Ka sipas teje ndonjë të drejtë të thyer ndaj Fredi Bejlerit apo është ai i vetmi kryebashkiak apo njëri që kandidon i cili me shumë gjas është përfshirë në mitmarrje dhe në shitblerje votash? Shko, si e gjykon ti? Unë nuk mund të bëj këtu as hetusen as gjykatën. Unë e thash përgjigjen time, po ta okay. Jo, e thash në përgjigje dhe po ta përsërisë prapë. Pra, ne kemi një njerëz që është i dënuar për poshtërim të Republikës së Shqipërisë.
është për çdo. Fal. Prit. Është një njeri i cili del me flamurin në vore e pirit irredentizëm, është një njeri që ka bërë burg në Greqi, se Shqipërisi ka ikë për armbajtje pa le. Ka dhe këtë dënimin që sapo thash, janë nda për 19 vota, pra për një grusht votash, dhe sigurisht një njeri me këtë background edhe mund t'i këtë ble, mund t'i këtë shit, po këtë nuk mund t'a them unë dot nga ky pozicion që jam, ashtu si shdi që ka një dënim nga gjykatat, ka bënë 18 gjyqje, deri tani në për gjykatat, ndryshe ku dukur të drejtën e vetë, dhe deri tani unë ky nuk e ka gjetë. Tani them unë që ky i ka ble apo jo 19 votat, po ja ka futë Edi Rama se ishte grek, kjo nuk më duket diskutimi i drejtë. Dhe akoma më shumë, nuk mund të bëjmë ne një diskutim dhe dajemi ne shqiptarët, është përkupimi im dhe të faleminderit Grida që ma dhe mundësi ta them. Jemi nda ne gjithë shqiptarët në për studio, shqiptarë me Shqipërinë apo shqiptarë me Greqinë, për shkak të një njeriu i cili për mua nuk duhet të kandidohej. Dhe ky ka qenë shqetësimi im 8 muaj përpara. Njëri që është i dënuar, e ka shkruajtur vetë aty për poshtërinë të Republikës së Shqipërisë. Po, ish deputeti minoritetit se pastaj ky pyesivin për vendimarrjet e po pamërsisht se e kanë pyetur disa herë. Gjithsesi, ti sheh një prishet marrëdhënie me Greqinë dhe interesi i Shqipërisë sot në këtë fazë që janë marrëdhënie Shqipëri-Greqi është cënuar për shkak të çështjes Beleri realisht apo është një fikshën politik? Jo, është cënuar. Është cënuar. Çështja Beleri ishte një test për marrëdhënie shqiptaro-greke, cilën nuk e kaloi. Domethënë është një test që u vënë në qendër problematika që krijoi çështja Beleri që nga momenti i arrestimit të tij edhe derisa problemi është duke u gjykuar në instancët e gjyqësorit. Gjithsesi duhet të fillojmë që nga parafolsi, sepse unë nuk e dija që do mblidheshim të bënim biografinë e Belerit, u thash tani janë marrëdhënie shqiptaro-greke në qendër dhe patjetër edhe çështja e Belerit, i cili edhe nga parafolsi del që Beleri nuk po gjykohet për atë që ka bërë. Gjykohet për atë që është. Për atë që është në percepcionin tonë, është i dënuar, ka ndryshuar fen, kompsin, e kështë e mbi emrin Hoxha, tha një gazetare më brëmë, ishte një skandal, jo, e ka i kështë e thot Beleri, po Hoxha. Tani në dalka që është i dënuar, që në e ka mohuar, ka deklaruar Komision Qendrori Zgjedhjeve, që i shikon këto gjera, nuk ishte pse ta në shkalonte dhe ti bëndeno një derë zotit Beleri. Dhe nga momenti që ai Komision Qendrori Zgjedhjeve shprehet që ti e ke figurën të pastër, nuk i e dënuar me një vendim të formës së prerë, atëherë ai ka kaluar në si kandidat. Tani ato që nxjerr zoti Idrizi, po si çështje tjetër mund nxjerri. Kjo është me firmën e Bejlerit. Pra, lutem se sipas mendimit tuaj, lutem të respektoj, po ke Beleri, pra më pyeti moderatorja, a është rasti i Fredi Belerit? Se është del me flamurin grek. Apo, po, më falj. Dënohet. O zotëri, Fredi Beleri më shkrua në KQZ shqiptare që unë jam i dënuar me vendim fort dhe kjo është kështu. Në një kohë që akuza ndaj tij për poshtërim të Republikës së Shqipërisë. Tani zotëri, poshtërimi i Republikës së Shqipërisë më mos bëj ty për shtypje se po të ishte i Republikës Greqisë. Do të bënte përshtypje. Një sekond, të mbaroj. Zotëri, mos e vend dyshim se këtë ka shkruar Fredi Beleri. Në tërë ato akuza që the, nuk janë akuza, ka shkruar vetë. Zotëri, do bësh mushim. Po, jo, ti mos më cito. Se kemi jo të mirë bashkarisht në panele, dhe vjen këtu që të më kundërshtosh, se me ndonë se ke një mbështetje, po nuk janë dhe të përbuar. Përndaj, digjom, si shtë digjova. Je i fundit, mos të cito. Digjosh, si shtë digjova. Je i fundit që mund të kemë merak. Sot ato letrat atje të cilat janë. A mund të verifikosh? Qoja organeve që merem në këtë punë. Jo, i kam të. Këto janë, kam vlerësuar këto vendime që i nxjerr ti. O zotëri, jo ti nuk i nxjerr unë. Këto janë, lutem. Zotëri, përse akuzohet Beleri? Se janë deputuar në janë KQZ. Ishfaqem. Jo, që di gjej që këto nuk i kanë sjellë. Atë nuk bëjmë do. Jo, dakord, ti nuk po thua këtë, ti po thua që nuk po e gjykojmë linja logjike jote, nuk po e gjykojmë për parafolsi, vërtetoi pikërisht atë mirak që kam unë, që Beleri nuk po dënohet për atë që është akuzuar për sa për shitblen e votës. Po akuzohet për gjitha gjërat, nga erdhi, nga e ka origjinën, a është se tas grek, pse bën në Greqi, pse del me flamuj të kishës, pse del me flamuj lokal. Jo, kishë lokal të vore e pirit. Lokal po lerë vore e pirit ku i diti ti këto, nuk e di. Po si di un këto, pse nuk e di un. Me diti. Megjithatë, nuk kanë një akuzë, edhe ça gjëra tjera. Nuk kanë një akuzë për Belerin, sepse ai del me simbolet kombëtare greke ose me
Unë si thash, tani më cito, nuk ka në një më cito tamam se më ke përbë. Një sekond, një sekond. Unë thash, sot ai akuzohet. Kan dalë 8 muaj para zgjedhjeve duke thënë që njëri i tillë, që njëri i tillë me këto rekorde nuk mund të jetë kandidat thash, si mas me sezonjës dhe por, nuk mund të jetë kandidat Duma, për çdo parti shqiptare që ka keni diçka për procesin që është në ngarkim të Zotit Bereri. Unë jeni bindur që ka vjedhur ato. Nuk e jam unë. Nuk jam unë ai që mund ta them këtë gjë. Po gjiju para të bon. Leri ato tani. Unë për gjiju jam as dukat. As keni lodhur, dëgjusit gjithmonë kemi këtë çështje. Ajo e detit kjo, i kemi trajtuar këtë gjëra. Sot kemi ardhur për gjëra tjera, unë për këtë kam. Unë di që ti lodhesh. Po të di, jo nuk lodhe fare. Por nuk lodhe fare, po. Unë jam duke thënë. Mund të kundërshtosh pa fakt. E para s'ku të shtohet ky as të llogarit afare as të institucioneve që merrem na të punë. Zotri, ky është. Se di unë të thon tani ti aty si ke krijuar e ku ke mbledhur. Është mendimi im, dhe unë po e them jo për ty. Nuk kam mësuar mos. Fare, unë po e them për studion dhe për moderatorën. Tani kur më ke përballë do të citosh tamam. Unë thash, për mua, 8 muaj para zgjedhjeve, tur për çdo parti politike shqiptare, madje, që ky njeri, i cili është i dënuar për poshtërinë të Republikës së Shqipërisë, që e ka shkruajtur vetë. Pra, duhet ishte kandidat. Duhet ishte kandidat. Po, pyeta pas ishte, domethënë, i vi. Pra, ky ishte përgjigje që dashu. Po të vlerësoj atë fakt. Po qoftë është, po jo, pra, mos më thuaj që unë vërtetova se do i merrte Belir apo jo. Unë nuk hyra fare tek pjesa ka ndodhur apo s'kondon se nuk takon. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. A e respekton ti? Po pra, po mund të merret me kjo në komisionin qendror të zgjedhjeve. Ai është sigurisht se ai për këtë gjë. Unë kuptoj, ai Fredi Beleri ka deklaruar vetë që ka dy dënime. Nuk ka. Tani, ajo që thash unë, ai atë që ka bërë është ka pranuar jo për ty, është akuzuar për atë. Thoma, nuk e lodh vetëm të thotë të ta them ty. Nuk e ka mund unë thash për moderatorën. Dhe po e përsëris. Ai ka thënë me sigurisht jam akuzuar për 1 2 3, nuk ka një vendim të formës. Jo, është me vendim të formës. Nuk do kandidoti. Jo. Ky ora ka shkruajt vet po okay, mund ta sqaroj. Ora e vën dyshim këtë. Ata që na ndjekin se unë e kuptoj animozitetin të nisur nga qëllime. Po që se është thënë. Nga stende politike që janë këtu. Po ka shkruajt vet me kështu. E ka marrë ja deklarim informacioni me Bilen Gler. Sa një proces në komisionin qendror të zgjedhjeve. Se e kandidatuar ka dënuar. Nuk hyra ke dënuar për ish parashkruar dënimi. Sepse nuk e ke dinë se ka lekë. Ja të dëgjoj nga Nëse keni edhe zoti ka, edhe vendimi është i drejtë. Edhe kjo është e vërtetë që ka bërë. E kam parë vërtetë, është e vërtetë. A është e vërtetë kjo? Është para citova gabim. Po të mia. Tani problemi kur zgjidhë një kandidat është problem moral në radhë parë, nuk e di. Po të shkruaj normal. Po do të shkruaj atë që thash. Ta bëm çik në kontekst, nuk i referohem fare asaj që the dhe nuk po ta kundërshtoj atë. Tani unë kam thënë edhe në këtë studio, edhe kuptoj animozitetin e nis nga qendrimi i zotit Idrizi, nga qendrimi i zotit Miço, Beleri ishte herë tretë që kandidon kjo herë. Dhe dy herët e para që ka kandiduar në 2015, ka humbur, ka kandiduar në 2019 dhe është kualifikuar pak ditë përpara zgjedhjeve, pikërisht për shkak të atij vendimi nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke i llogaritur një periudhë ndalimi të kandidimit, pikërisht të lidhur me atë vendimarrje, e cila përfundonte 2 muaj, nëse nuk jam gabim, diçka më tepër se 2 muaj mbas datës së zgjedhjeve. Pra çka ja pamundsonte që të kandidonte vitin 2019 dhe është skualifikuar nga gara pavarësisht se opozita në atë kohë u tërhoq me gjithë kandidatët nuk mori pjesë në zgjedhjet e pushtetit vendor në 2019. Po formalisht ai vendimi ka zauruar efektet për sa i përket kandidueshmërisë së Belerit në zgjedhjet e vitit 2019 apo jo. Pra, dhe në zgjedhjet e vitit ky duhet ta ndalojmë. Në zgjedhjet e këtij viti, jo, po një sekond, pastaj ndalim vetë ai vendim. Po e fus çik kontekst çka ka ndodhur. Në zgjedhjet e fundit nuk kam patur asnjë lloj problematike për të kandiduar, as për shkak të atij vendimi, as për shkak të ndonjë ngarkese tjetër. Po nuk e thash këtë më. Që kam dalesë. Po s'po ndalem vetëm te ajo që them, se nuk po citoj, un po. Jo, më që mund të drejtohe për ndonjë. Po vë bazën e diskutimit dhe pastaj diskutoj. Mund të kandidonte moralisht është jo, gabuar. Tani moralisht. Zoti Idrisi. Dalim te pjesa morale. Politikisht. Dalim te pjesa morale sepse u ngritën. Mos ta kalojmë aty sepse unë besoj që shërbimi më i mirë që i bëjmë anashkalimit dhe mbulimit të kësaj çështje është ta hedhim në këto hullit nacionaliste, në kanalin nacionalista, ai grek ka poshtruar simbole dhe ka bërë mos merret njerëj me rrëmbimin e kandidatit të opozitës 2 ditë para zgjedhjeve, me gjithë ngarkesën që ngriti kryeministri. Po unë do të nuk është pjesë e imja, e kupton? Po nuk po të hyj fare kësaj. Zoti Idrisi, unë nuk po të referohem vetëm ty tani, po them diçka që mua si opozitë, ne që e kemi kandiduar, më takon ta them,
Jo detyrimisht e lidhur me atë, unë s'po ta kundërshtoj. Po që se do të referohem, sigurisht keni drejt që ai ta debatojmë. Por unë po e them çik më se pyetjet e Lorenci, po e them çik më të përgjithshme gjën, për ta vënë kontekst. Tani, u ngritën dy akuza shumë të rënda që tha zoti Idrizi, cilat neve sigurisht kemi patur kujdesin t'i verifikojmë brenda atyre mundësive tona. Pra, një vendimmarrje për poshtrim të simboleve kombëtare e 2003-shit, mos gaboj, historia e tabelave greko-shqiptare për cilën dhe ish kryetari bashkisë Bollano në atë kohë i Marës, është marrë i pandehur dhe është dënuar, së bashku me disa persona të tjerë, për cilin na rezulton ne nga verifikimi i atij vendimi, që Beler ishte akuzuar dhe dënuar sepse nga Athina ku ka qenë, ka mbushur autobusët e ka dërguar minoritarët, himariotët ose kushdo tjetër që kishte interes për të votuar për zgjedhjet e atij viti. Ky ka qenë roli i tij për sa i përket vendimit. Pra, jo rol aktiv në poshtrimin vërtet simboleve kombëtare, si na rezultoi neve, sepse ka qenë akuza ka qenë e tillë për një grup personash, në cilët ishte Beler, ishte edhe kryetari zoti Bollano, ishin edhe persona të tjerë publik në atë zonë. Verifikimi i parë. Për sa i përket të dytës, se ma thonë në çdo studio re, si mbron ti atë të masakrës Peshkopisë? Mm-hmm. Sigurisht unë nuk mbroj asnjë dhe nuk vi me agjendë të mbroj asnjë. Vi për të sqaruar pozicion në opozitës, të cila ka bërë verifikimet e saj, por ai sa ka patur mundësi, për ta parë për shtatshmërinë e kandidimit të një personi që aleatët e opozitës, sepse nuk ka kandiduar vetëm Partia Demokratike, ka kandiduar koalicioni opozitar, dhe pikërisht në zonat të cilat ka një prezencë të fortë dhe një fuqi të vërtetë elektorale e partive, siç është Partia Bashkimi për Drejtë dhe Njerëzit, jo vetëm Bashkinë e Imarës, por edhe në Finiq, në Dropull e të tjera, sigurisht është dhënë prevalencë kandidatëve që ata vetë kanë propozuar në raport me zonat të cilat fuqia e tyre elektorale ishte konsiderueshme. Dhe për sa i përket dhe akuzës që u ngrit për masakrën e Peshkopisë, unë di dhe opozita di që po i njëti SPAK, i cili sot lavdërohet nga këta që ozanojnë këtë mbajtjen e Belerit në burg të Grekut, që ka bërë 1 2 3 4 5, që nuk po marr përsi për të futen në diskutimin ka bërë apo jo, është i njëti organ akuze i cili ka hetuar Belerin për herë të dytë mbas prokurisë të krimeve të rënda për çështjen e masakrës së Peshkopisë. Dhe ka shkuar në gjykatë me kërkesën, dhe i njëjti gjyqtar që dënoi një gjyqtar nga tresha e gjyqtarëve të cilët e dënuan, e ka konsideruar Belerin të pafajshëm me vendim të formës prerë të gjykatës posaçme, si një person që s'ka lidhje me çështjen e masakrës së Peshkopisë. Kjo është ajo çka faktet zyrtare dhe dokumentat e shtetit shqiptar, cilat opozita i ka verifikuar paraprakisht, vërtetojnë. Kjo është nga pikpamja ligjore. Nëse i mbi vendosin, parametrin moral, pastaj hajde flasim që disa dëshirë të bëjë dy sërime, po nëse po të kthejm, ky është një diskutim tashmë që është bërë prej kohësh, po gjithsesi në të gjitha rastet, të paktën që un kam dëgjuar, Partia Demokratike përpiqet që të dalin në një mënyrë elegante nga vendimarrja për kandidimin. Sigurisht unë i qëndroj asaj që tha zoti Idrizi, që minoriteti në Imar apo kudo tjetër mund të kishte figura shumë më të mira, përfaqësuese të veta, të intelektual të mirë fillt, me të cilët edhe mund të nderohesh vetë, edhe të drejtonte ndoshta edhe Bashkinë e Imarës. Zgjedhja një figure të tillë sigurisht ka brenda një provokim shumë të madh, që në rastin më të keq do sillte në një përplasje me shtetin grek dhe siç solli. Ose solli fakti, dhe figurë, se solli fakti, ndërhyrja fakti, ja çdo lloj ligji. Ka mundësi të lutem kryeministit, jo se po harroj. Jo, vetëm pra, një koment që ta orientojmë çik debatin. Kjo është figurë, kjo është një figurë sikur ka ndodhur gjithçka midis Belerit, është, opozitës dhe shqiptarëve. Jo, por nuk ka asgjë midis as Belerit, opozitës edhe as shqiptarëve. Ka midis kryeministrit që vendosi që një bashki që cilën 3 ditë para zgjedhjeve kishte të humbur, vendosi ta grabiste dhe shqiptarëve shtetit ligjor Greqisë i PD-s Belerit gjithë. Ky është kjo është përballja e vërtetë. E kuptoj që bashkohet me ty. Zoti Kaso, po Greqia çka ka ardhur? Që ka lënë kuçë maç pa artu pa i bëu vizitë në burg. Zoti Kaso, të lutem. Jam dakord në një moment me këtë logjikën tuaj. Zoti Kaso, po zoti Kaso. Ka marrë të flasë kryeministri që vendosi 3 ditë para zgjedhjeve që nuk mund ta lënë një bashki ta humbas, se është bashki e rëndësishme, e dua dhe e marr me dhunë dhe nuk pyes as për shtet, as për ligje, as për kushtetut, as për gjë. Kjo është përballje e vërtetë. Kryeministri nga një anë
me shqiptarët, me opozitën, me Belerin, me Greqinë, me shtetin ligjor. Tani nëse ju lejoni të dyja të bëni gjë, kur ka se bandër pres apo Enisa, apo Enisa fjalë. Ta fusim çik në kontekst, edhe kam dëgjuar gjatë. Pra, patjetër që opozita ju thoni do dalë në mënyrë elegante. Sigurisht e kuptoj që por mund të kishte, e kuptoj dhe vendimin e Alatëve, e kuptoj edhe vendimin që ka qenë vendimi Alatëve, ose zgjedhja e Alatëve, por sigurisht në atë koalicion Partia Demokratike ishte forca më e madhe dhe mund të kishte ndikuar që të mos ishte kjo kandidat. Para se shkojtë Partia Demokratike pa diskutim, sikur, që minimalisht e kanë toleruar, po ajo që është më e rëndësishme në këndvështrimin tim është, kur fillon lind konflikti midis Shqipërisë dhe Greqisë për këtë kandidat, Partia Demokratike e Shqipërisë duhet që të mbante një qëndrim të caktuar në raport me kandidatin e koalicionit që propozuan në Himar. Këtë qëndrim ne nuk e kemi dëgjuar ndërkohë. Pra këmbështet opozita ose Partia Demokratike, jo opozita në përgjithësi në këtë rast. Okej, figura e tij ishte një figurë që nuk e ndalonte ligjet kandidonte, por ishte një figurë me ngarkesa shumë të mëdhaja në raport. Por ju keni dëgjuar moralin politik dhe me moralin atë dhetar shqiptar. Se e di që nuk do thot këtë logjik, unë duat të t'jap një, duat të bëj një pyetje më makro, se sa ajo që do thot opozita me qëndrimet politike. Ju keni dëgjuar që opozita nën reshta mund këtë thënë dhe një gjë tjetër, jo Ivi, po ndo kush tjetër, që ne duam të fitojmë Bashkinë e Himarës, me cilin do kandidat. Kandidati që zjedhim duhet jetë fitus, ne ja japim Alatëve, ai mblidhte më shumë vota dhe ishte siç rezultoi fitus. Nuk më jep asnjëri të drejtën të them që nuk është kandidat i dur për sa kohë që KQZ-ja e ka certifikuar si kandidat që aplikon dhe kandidon. Pyetja edhe nga unë për ju është, po ju nuk paraqiteshit dot përpara Himarës me një kandidat tjetër, jo një kandidat 12 vjeçar i cili sot është në SPAK dhe është nën hetim që implikon shumë elementë tjerë, se ju e thoni opozitës të po. Edhe këtë duhet ju a themu në... Do të meritoja këtë pyetje në rast se kandidati jonë do kishte marrë një mbështetje të drejtë për drejtë si që mori kandidati opozitës nga qeveria greke. Pra ne nuk po flasim këtu për Fredi Belerin thjesht si një kandidati opozitës i cili në një mënyrë apo një tjetër ju them integriteti dhe figura gjithmonë korrekt e kandidatit. Duhet të jem gjithmonë korrekt në atë që thash. Meqense në fillim, meqense në fillim të fjalës time kur diskutuam për çështjen e parë të vetë Ramës për ta kritikuar. Meqense në fillim të fjalës time çështjen e parë tha se cili do që të jetë para drejtësisë për sa kohë nuk ka një vendim të formës për duhet prezumohet i pafajshëm. Duhet të mbaj edhe këtë qëndrim edhe me zotrin që për sa kohë nuk kemi një vendim të formës, duhet prezumoj që është i... Duhet ju them që jeni të dy në njëtat kushte, ata thonë kemi një fitus, dhe ju thonë kemi një fitus, edhe pse ne, një sekundë, edhe pse ne, kemi ashpërsuar ligjin, ose kodin penal, për krimet zgjedhore, pikërisht, për të shmangur shitblerjen e votës. Dhe për sa kohë në Shqipëri, vazhdojmë akoma të kemi akuzat të ndërsjellta për shitblerje vote, atëherë që të gjithë duhet jemi më shumë të vëmendshëm ndaj rasteve të shitblerjes së votës. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë, për cilën unë fola dhe është fakti, zgjedhjet bëhen në Republikën e Shqipërisë. Kandidojnë persona me pashaportë shqiptare. Po. Ndërhyrja te masa për të çdo limiti e qeverisë greke më duket e tej kaluar dhe këtu besoj që do duhet që ne të gjithë bashkë të kishim një qëndrim të tillë. Sepse mendoj për një moment në luginën e Preshevës me një kandidat tonë të kishte ndodhur diçka dhe Shqipëria të përdorte të gjithë mekanizmat e forcës që mund të ketë në dorë, atë çfarë do të ndodhte? Tash Greqia pse është më e fortë se sa ne sot? Pse ka një GDP më të rëndësishme? Pse është antar i Bashkimit Evropian? Duhet na tregojë dhëmbë sa herë ne bëjmë një veprim okay. Të mirë apo të keq është veprimi i drejtësisë shqiptare. Në këtë aspekt, dëshiroj që të mendoj dhe të që ne të gjithë bashkë kur vjen puna për disa çështje kombëtare, duhet kemi një qëndrim më unik. Okay. Pavarësisht faktit nëse në këtë rast e vuri Partia Demokratike apo se vuri Partia, a është fajtor zoti Beleri apo s'është fajtor zoti Beleri. Ne sot jemi këtu për të diskutuar pse
marrëdhënies shqiptaro-greke janë këtu për këtë rast, a meritojnë të jenë këtu për këtë rast, apo sa herë ndodh diçka Greqia, se ne kemi dhe rastet kur shumë vite përpara bësh operacioni fshesa, sa po herë ne mbanim një qendrim të caktuar. Tash ti sigurisht Shqipëria e tha zoti Idrizi nuk është më ajo e para, nuk mund të na bëjnë operacione fshesa, po ja gjejnë shkaqe të tilla për të treguar përsëri që shiko ose binduni asaj që themi ne ose përndryshe ne nuk ju vëmë veto në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian e ka përsëritur më shumë se sa një herë që kjo është një çështje midis dy vendeve që duhet të zgjidhet midis dy vendeve. Me një të Greqia vazhdon ta bëj çështje europiane. Por më tepër çështje e drejtësisë. Kani diferencë mes palëve në qendrimin për kandidatët e vet apo s'të, domethënë nuk kemi asnjë progres ndaj qendrimeve nga kandidatët tek Shqipëria për te partisë. Un kam një qendrim krejt kundër të palëve për këtë. Në rast parë nuk është një konflikt individual. Pra, nuk është konflikt në Shqipëri, mes Shqipërisë dhe Athinës Fredi Beleri. Konflikt molla e sherrit është Kimara. Ashtu si në veriun e Kosovës, nuk është konflikti, nuk zgjidhet me Radoj Çiçin. Burgoset apo jo Radoj Çiçi, konflikti mes Serbisë dhe Kosovës do vazhdoj, sepse janë pretendimet teritoriale për veriun e Kosovës. Dhe nga ana tjetër, Fredi Beleri është thjesht një lider simbol që është kthyer për minoritetin grek në jugun e Shqipërisë, duke përfaqësuar minoritetin grek dhe ato pretendime politike, etnike që këta kanë në këtë zonë. Praktikisht, partitë shqiptare kanë zgjedhur të dominojnë Himarën me imoralitet apo mungesën e moralit politik më saktë. Se e them këtë? Himara është rasti i parë në planet ku brenda 6 muajsh arrestohen dy kryetarët e bashkisë, të dy opozitar me njëri tjetër. Himara është një rast unik në planet që kryetari i burgosur i bashkisë denoncon ish kryetarin e bashkisë dhe futen në burg të dy. Është rast i parë në planet ku dy kryetarët mund të jenë në një qeli. Është rast i parë në planet ku ndryshojnë identitet. Këta socialistët, në fakt, që po i kërkojnë moral demokratëve, dhe me të drejtë, sepse aty ka amoralitet në aliancën që kanë bërë demokratët, po vetë këta kanë zgjedhur një kryetar bashkie që nga Gjergj kanë ndryshuar emrin në Jorgo. Pra, në një farë mënyre, kanë kërkuar në 30 e sa vite të dominojnë me ndikim grek në këtë zonë, të bëjnë alianca të duke deformuar identitetin tonë kombëtar dhe duke zgjedhur formula të pandershme në këtë luftë politike. Historia është shumë e thjeshtë. Himarën do e dominoj Shqipëria politikisht dhe administrativisht, apo do e dominoj dhe kontrolloj politikisht Athina. Dhe ajo çfarë mund t'ju them? Pra, Kreshik, si me Belerin, si me Goron, kush e dominon sipas teje? Greqia. Pa dyshim që dominancën e fortë ka Greqia. Po tani çfarë ndodh? Ardhja e Ramës në pushtet ka ndryshuar prioritetet e partnerëve strategjik në rajon. Rama dukshëm ka zgjedhur për partner strategjik rajonal Turqin, ndërsa Berisha dhe grupimi opozitar ka zgjedhur partner strategjik rajonal Greqin, edhe për shkak të izolimit dhe problemeve që kanë me shtetet tjera perëndimore. Tani, në këtë konflikt të ashpër, Rama ka zgjedhur mënyrën e vetë për të marrë kartën e patriotizmit, të cilët dukshëm e përdori në fushat elektorale, edhe në përmjet arrestimit të Belerit. Çështja është, po të ndiqni fushatën elektorale të Ramës, thotë, nëse keni gjithë për Gjergjin apo Jorgon, hajde dini të unë, se unë jam Gjergji dhe Jorgon. Nëse do keni një problem nesër me Gjergjin dhe me Jorgon, hajde dini të unë. Pra, merë më burojen dhe imunitetin që i kryon Gjergjit dhe Jorgon. Sot është përballë faktit që Gjergji dhe Jorgo, pra i njëti person, është i arrestuar dhe të shka ndodhur. Por herë të parë, sot është futur në një rreth vicios, ku shkelet kushtetuta në të dy krahët. Sot Rama duhet ta kishte shkarkuar Gorën. Por për të shpëtuar përgjegjësin politike të Ramës, detyruan Gorën këta socialistët që t'japi dorëgje. Praktikisht këta duhet kishin shkarkuar, si shkarkuan Safet Gjigjin, si shkarkuan Shukri Gjelilin, si shkarkuan kryetarin e Bulqizës.
por për të shpëtuar Ramën nga përgjegjësia politike, i quan një letër në kompjuter dhe i than firmo se të rreqen, sepse ky nuk kishte shkarkuar as Belerin, ky duhet kishte shkarkuar Belerin, tani çfarë ndodh? Pse kryetarët shqiptar ky i shkarkon kur arrestohen nga SPAKU dhe dy kryetarët minoritar nuk i arreston kur nuk i shkarkon kur arrestohen po nga SPAKU apo nga ama vetë mban dy standarde, dhe këtë nuk e bëj dhe u kam një qëndrim shumë të balancuar këtu, se ky konflikt erdhi nga alianca se me votat e tij Beleri nuk fitonte pa mbështetjen e Berishës dhe Metës në Imar. U donte mbështetja e tyre që të bëhej kryetar. Nga ana tjetër, që un jam kundër pretendimit që duhet një emër të përfituar Imarin. Po pse? Fredin Belerin mendoni ju që opozita do e komandonte? Do ishte kryetari i tyre. Po dukshëm ai sdo që kryetari i tyre do i merrte urdhrat nga Athina. Prandaj këtu partitë shqiptare, pra ato dy parti që janë aset kombëtar për ne, PD-ja dhe PS-ja, janë futur në një rreth vicios, ku në një farë mënyrë ndërvite janë bërë vasal të këtij imoraliteti. Ja pyes Tavrin Kreshnik për këtë qendrim tondin që në fakt do ishte Greqia në të dyja rastet që sërish do kishte dominancën, e kam Stavrin në lidhje? Por, në jam. Oke. Okay. Stavri, do ta kishte gjithsesi Greqia dominancën dhe me Jorgon dhe me Fredi Bejlerin dhe në fakt jo nuk mohohet edhe shumë e qartë që është vasalitet? Jam shumë dakord me analizën që bëri Kreshniku, që kemi të bëjmë një çështje ndërkombëtare të shkruar në Shqipëri, që quhet Imara. Dhe kjo se po merret si shumë me Belerin, ndërkohë që Beleri është duke mbaruar si proces, por është duke filluar një proces tjetër që quhet Goro. Procesi Goros, jo pa qëllim, ashtu si kundre tha dhe Zoti Spariu, mundohen që të heqin ca element nga Partia Socialiste duke bërë të zbusi sa më tepër procesin Goro dhe të urin sa më tepër akuzat, ndërko që informacionet që ne kemi është se kjo do të quhet një skandal i shekullit. Ku? Do të quhet ku, Stavri? Skandal i shekullit. Ku? Do të quhet nga kush? Do të quhet skandal i shekullit se do të dalin në publik emra të tërë, të përfshirë, lista me toka, me prona, me shtëpi, me vila. Do t'i dëgjoni dhe aty do të vazhdojnë të bëni emisionet. Nga politikan, familjet e tyre, emrat e dytë, emrat e tretë, vila, prokuror, gjykatës, gazetar, si të doni ju, qysh të doni, dhe në atë moment që do të fillojnë gazetarët investigues në Shqipëri që po jap të lajmë që do ta kenë primën piano, do të krijohet lista Goro, si e dikush mja, në atë kohë lista Panella në Itali, në vitet 92, që Panella dilte dhe me megafon, se nuk e pranon imën në televizion, fliste për fliqësillat e gjithë politikës italiane që e këshin përfshirë në korupcionet e tjera pas Bettino Craxi. Pra, dua të them që çështja Beleri që është në përfundim e sipër dhe presim apelin kur do të vi radha, unë nuk shpresoj që të kemi një zgjidhje në Imar të shpejt, ashtu si kundër kërkojnë shumë konjunkturat e Partisë Socialiste dhe mbi të gjitha të oligarkëve, që dhe ata kanë bërë kandidatin e tyre gati, por ajo do të zgjatë sepse ka një dorë tjetër që hynë tani në si palet tret. Ka një interesim më të madh të spektrit të greko-amerikan nga Imara, të cilët më së fundi kanë vënë shpatullën pas murit qeverinë shqiptare për të drejtat e pronësisë. Kemi një marrëveshje Shqipëri Shtetet Bashkuara të Amerikës në vitin 1994 për garantimin e pronave të qytetarëve amerikanë. Pra kjo po fillon të vjetë në funksion, gje parë që ndodhi ardhja e asistentit të sekretarit, zënë sekretarit Amerikanë të shtetit, i vuri në lëvizje të gjitha këto element. Më sarojnë që të ishte për qeverin shqiptare, rrasin për shtetin shqiptar. Oke, se kjo është tez tjetër. Se jo, shiko, më kalon në një diskutim, në një shtres tjetër. Leri, për mendimin tim, ashtu si të thoshtë e Zoti Idrizi, ka thyrë simbolit kombëtare, simbolit kombëtar i ti, në gjegje kombëtare e ti është greke, ndërsa simbolit shtetror i
i çdo qytetari të Shqipërisë është simboli flamuri. Pra, kemi dy koncepte, sepse në konceptin kombëtar, atëherë të simbolet kombëtare mund të bëjnë krahasim Kosovën. Çfarë simboli shtetëror ka Kosova? Ka flamurin krijuar nga Atisari. Po simboli kombëtar të Kosovës, kush është? Serbët kanë dinjitetin e tyre kombëtar, serb, kurse shqiptar kanë dinjitetin e tyre. Okej, okay, mos ta kalojmë tani këtë simbole sepse kanë për këtë emisionin, Starri, më mirë kupto. Edhe kujton se kujton zoti Idrisi se do të trimë në Mariot me simbole kombëtare në të tilla gjëra. Çfarë thotë kjo? Pra, falem atë. Mirë. Okej. Ma mirë kuptoni, shkojmë ja hapësirë publicitare, do të ndërpres pak Stavri, do të ri lidhemi sërish bashkë, se jam jashtë kohës së programuar, shkojmë ja hapësirë publicitare, kthehemi më njëherë. Lenci, do të kërkoj të jesh i përmbledhur, se jemi në minuta shumë shtrënguara për shkak programacionit. Pavarësisht pasioneve të pafundme që po ezaurohen nga studiot në studiot dhe në gjithë opinionin publik, qoftë në Shqipëri, qoftë në Greqi për këtë histori, në thelb kjo është një krizë artificiale dhe e përkohshme. Dhe nëse do ta zëvendësonim fjalën krizë me një fjalë pak më të fortë, do thoshim që ky është një kopil i cili ka disa etër. Një prej etërve është Edi Rama, kandidoi një nga partia e tij dikë që ai vetë konsideronte të papërshtatshëm. E ktheu në personale betejën me Bejlerin, pra e faktorizoi, shpiku një betejë Herkuli me Liliputin, ai luftonte për gjithë Shqipërinë dhe u mor me Bejlerin në mënyrë krejt të pa nevojshme, dhe nga ana tjetër, pavarësisht se formalisht nuk ishte asnjë pengesë ligjore që zoti Bejleri të kandidonte, moralisht ishte e gabuar ajo që ka ndodhi, dhe Berisha dhe Meta u sollën si dy Nasradin që lëshuan ripin të vinte zvarë, me shpresë që do t'ja shkelte Rama, ashtu si kundër ndodhi. Viktima e vërtet këtu është bashkia i Marës, që vullneti i qytetarëve të saj nuk është zbatuar edhe sot mbas një viti. Mirë apo keq, me një shumicë, qoftë edhe një votë më tepër, ata mendonin që ishte zoti Bejleri që do t'i drejtonte, gjë që ende nuk ka ndodhur. E mendoj tërësisht të përkohshme këtë krizë. Nëse do të kuptojmë se kjo që përshikojmë ne është pasoja, shkaku është tjetër kund, janë dy linja në Ballkan, ajo që quhet gjerësisht linja ortodokse Athin-Beograd dhe Shqipëria që ka afërsi strategjike me Republikën e Turqisë. Në këtë dritë ne mund të kuptojmë se çfarë ndodh. Poshtë nuk ka ndodhur asgjë. Nuk ka asnjë diferencë nga vitet në raportin mes martesave të përzjera të shqiptarve me grekët atje, dhe as nuk ka shtim të divorceve ku mund të thuhet agapi im të dua shumë, po unë të le sepse keni arrestuar Bejlerin andej, qoftë burr, qoftë grua. Fëmijët dy gjuhësh, fëmijët vazhdo normal. Fjali e fundit, fëmijët dy gjuhësh të lindur nga këto lloj krushtie, as nuk duan t'ia dinë dhe as nuk kuptojnë shqipen e Ramës si flet këtu apo greqishten e Mitsotakisit. Ata fëmijë janë më të fuqishëm se këta, dhe qeverit, qoftë në Tiranë, qoftë në Athinë, mund të jenë të paafta për të përmirësuar jetën e tyre, po janë të dyja në pamundësi që të krijojnë divorcin e tyre. Lorenz, të lutem, bër një pikë. Shiko, nuk është çështje fëmijësh, kjo është çështje banorëve të Himarës dhe të drejtave të tyre mbipronësinë. Edhe Bejleri, edhe Jorgo janë viktima të luftës së egër për territore në një vend, territoret e të cilit janë ndoshta më të shtreta sot për sot në Shqipëri. Po që të shpjegoj cilët oligarkë janë nga mbrapa, cilat palë janë ndarë me kandidatët dhe pse të dyja palët vendosin që të rrëzonin kandidatët respektiv dhe çfarë përfitoi dhe çfarë humbi nga kjo, do na duhet një emision tjetër, kështu që me që më thënë. Ne ke guximin. Sigurisht patjetër. Që do të shfaqen janë këta, janë ata. Ata janë mbas këtij, këta janë mbas këtij, kjo është lufta për territore. Dhe në momentin që ata vendosin nga të dyja palët e djegin kandidatët, kanë menduar pasardhësin dhe lufta fillon sërish nga e para, më e egër se sa ajo që ishte deri. Ivi, ke qartësisht që ka oligark për pronat dhe a jeni ajo opozit e cila flet me emra për ta? Sigurisht që ka oligark për pronat, oligarkët i shohim të materializohen si në vend të banorëve autokton të Himarës të marrin ato prona, ose më sakt banorët e tyre në një format shumë të falsifikuar të marrin, vetëm pasi bëjnë këto kontratat paraprake me këta oligarkë, si që ishte rasti i cili morim qafë edhe kryetarin detyrit bashkisë Himarës, ku
Kujtojmë këtu që një akt pronësie që priste prej 8 vjetësh që të përcillej nga Bashkia e Marrë në kadastër u krye në një kohë rekord, madje i falsifikuar, brenda 5 ditësh vetëm pasi banori autokton le të themi që kishte një ngastër të vogël dhe që ka kapur spaku. Është rasti emblematik, jo që ka e kapi shumë i ditur dhe që kapi Beleri dhe ky është rasti tregon se pse pushteti, pse kryeministri, pse ai që ka ndorë gjitha lejet, pse padroni i vetëm i bregdetit në Shqipëri, i Marrës, Dërmiut, të këtyre tokave me interes më, ka interes të vetin personal, të oligarëve që ka nga mbrapa, që Beleri, që Beleri dhe ata si Beleri të mos futen asnjë orë të vetme në Bashkinë e Marrës. Ky është interesi i parë. Të vetëm do të përballemi me këtë realitet? Ne përballemi me çfarë do lloj me çfarë do lloj ne përballemi me çfarë do lloj realiteti dhe me çfarë do lloj fakti, me këtë që është bërë pjesë e domenit publik për të relativizuar gjërat që kanë mëse gjithë këta janë njësoj se edhe këta që bëjnë kështu kanë ca muhabete ashtu, këto me këto terma të përgjithshëm nuk përballemi dot sigurisht. Jemi këtu dhe jam gati që të përballem në këtë studio me cilin do për fakte, akuza konkrete që lidhin qoftë edhe opozitën me interesa okulte. Ty marrim një nga një të flasim. Deri tani kemi shembullin që padroni Bregdetit, kryeministri, ai që e bëri personale me Belerin ose me çdo tjetër që do të ishte atje, ka interes vetën të drejtë për drejtë. Spaku e vërtetoi përpara disa ditësh që Beleri dhe ata si Beleri, asnjë përfaqësues i opozitës nuk duhet lejohet të hyjë një orë të vetme në Bashkinë e Marrës. Kjo teori është shumë relativiste, që tenton ta relativizoj atë që ndodh. Çështja me pronat në Shqipëri ka nga veriu në jug. Kemi në veri familje që vriten apo janë shruar për çështje pronash. Nuk kam dëgjuar në një qeveri europiane, përfshirë dhe qeverinë e Greqisë, që të ngrejnë njerëz zërin në Parlamentin Europian, sepse në veriun e Shqipërisë po ndeshen për çështje pronash dhe po tjetërsohen titujt e pronësisë. Në qoftë se çështje parimore, në qoftë se duam të fshihemi mbas kësaj çështje, po. Është rritur vlera e pronës. Po mirë, çështja e Marrës nuk është sot kur është rritur vlera e pronës. Është edhe para 20 vjetësh. Kur vlerë pronat në Imar, nuk është se kishe në një vlerë kështë disë qëfare. Në akoma s'kishte mbritur kështë zhvillim që po mbrinë sot. Mos e relativizojmë si kur është qështje pronash. Këto janë qështje pak më të thella, që unë shpresoj që në të ardhme, në afërt, kur Shqipëria të jetë edhe antare bashkimit e Europian, një partner i rëndësishëm për ne, si që është Greqia, dhe një miqësi historike, si që është ajo me popullin grek, të mund të marri pozicionin që meriton dhe lufta apo përpjekjet për interesa ekonomike që duhet kënë qeveri, të mund të gjenë sinerginë e tyre dhe jo konkurencë. Oke, okay, pra thoma, nuk është fare që është i pronash, është e vogël të flasësh për që është i pronash një marë, thotë zotë i plume. Jo, që jam dakor, është që është i kryesisht që është i prone. Pse është që është i prone? Për asje se i mara, bashkje i marë dhe jo vetëm, ka dhe disa bashki në jug, ku përfshien në bashkin e Finigjit, në bashkin e Dropullit, kur nuk janë marrë akoma titujt e pronësisë. Zoti Pullumbi përmendi veriun. Në veri, ata që nuk zbatonin ligjin 751, qeveria, bëri kujdes dhe i ndihmoj që ta zgjidhin çështjen fshatshe. Pra atje, në zonat, në Lezhë, në Kurbin, në Pukë, në disa komunat njësi vendore që quheshin atëre në Dibër, bëri kujdes që këta që kishin atë si përfaqe toke që nuk është shtuar me kooperativën ose me në bën, ta zgjidhin, ta ndani fshatëse. E njëta gjë mund të bëjë edhe një marë. Kishe kërkesa këtu e 15-20 vjetë nga i marjotët që ajdeni ta zgjidhin problemin fshatëse. Ne të marim atë tokë që kishte stërgjishi jonë, se atje nuk ka bonifikim, atje nuk ka tokat e reja, atë që ato tokat e stërgjishve, mira vërshara atje. Dhe një problem me të ardhurit, kohës e sistemit, që u popullua Himara kryesisht, dhe të zgjidhe e për ata një qështje. Nuk është bërë. Pra, në qofë se të kishtë një vullnet të mirë nga qeveria për ta zgjidhe dhe këtë problem, nuk do kishim arritur këtu. Që bëja tani? Nga momenti i këta janë të zbuluar si banor atje nga AMTP-ja, që është dokumenti zyrtar që lëson hipoteka dhe bashkia, që bëja atje bëhet sulmi, që nuk e ke tokën të ligjeruar, po, pa ligjerojo. Po shën këta, i din gjithë. Si do ta ligjërosh ti? Po çka ti? Unë do marr një leje ende për të zhvilluar një projekt, ti do më japësh të tokë që ke, dhe unë do të zgjer AMTP-n. Dhe në këtë kuadër janë bërë shumë veprime të tilla, të cilat i dim populli i Himarës, por gjatë kohës janë bërë dhe
AMTP, falco, të cilat dalin tani me arrestimin e Gorës, që çfarë është arrestimi i Gorës? Është ajo që thoshte Beleri, që kishte bërë moto të fushatës së tij elektorale. Unë do ju mbroj nga zaptuesit e pronave, thoshte. Dhe e bëri një denoncim, në SPAK, dhe zoti Gorës sot është i dyshuar për atë vepër. Nuk themi, unë nuk ja uroj asnjërit, janë të dy çunat e minoritetit grek, dhe nuk i uroj asnjërit burgun, as armikut, as kundërshtarit, por në këto kushte ai SPAK-u ka menduar që ka arsye të besueshme, domethënë dyshime të arsyeshme që ai të përgjigjet para SPAK-ut. Pra janë në këto kushte, janë prekur të drejtat pronës së fakt. Për disa AMTP fallso, për disa AMTP fallso është ngritur në këmbë të qeveria e Greqisë, për disa AMTP fallso letra të bëra të falsifikuara. Pra, nuk është pa 5000. Kjo është shifër e rrumbullakosur ku? 5000. Në gjykata, në prokurori ku? Në prokurori, në bashkinë e zotit Goro, denoncimi që mua më shpjedhur toka me AMTP fallso njëra tjetër. Tjetra është, e dini ju që në Vlorë nuk ka zyrë të kadastrës ose të nuk ka. 11 drejtore janë ndarë në 5 vjet, 11 drejtore, nga të cilët shumica janë para organeve drejtësisë. Pse kjo, për çfarë? Për problemet që kanë krijuar me dokumentacionet e tokave dhe pronave në IMAR. Pra sot agjencia që e trajtimit të pronave si quhet AMTP-ja. Agjencia e kujt? E kthimit pronës apo shtetërore e kadastrës? Kadastrës. Është në Tiranë, nuk është në Vlorë. Nuk ka Vlorë aktualisht. Edhe në Shkodër është në Tiranë. Edhe në Shkodër, okay. Ka problematika tjetër, edhe nuk gjendet. Pra, prandaj ju them këtë. Kjo nuk është një çështje që është vetëm në IMAR. Kjo është një çështje që është gjithandej. Tash mos i bëni sikur qytetarët e IMAR-s janë, janë të ndershëm 100% edhe vetëm ju kanë vajtur, ju ka rënë në qafë. Nuk kisha asë. Kanë marrë pjesë, kanë marrë në ato AMTP falso, kanë marrë pjesë edhe ata. Kështu që, ata që kanë dashur ta bëjnë të punë, janë qytetarë të IMAR-s ata që e kanë bërë të gjithë. Po pse e bëjmë një çështje këtë me disë qeverive tona, mund të ma shpjegosh ti mua. Se nga momenti që nuk e marrin dot këtë AMTP. Po më kjo do të gjithë Shqipërinë, nga veri unë ju, ka sa të tuash janë dhe këtu ma tanë, po të dalim këtu ke kjo, ka një banor atje që pretendon që ka tokën e vetë që s'po e merë dot. Tashi, pse në IMAR ne kjo shihemi mbas AMTP-ve për të justifikuar një problem që është politik, nuk është çështje pronash kjo. Do ketë shumë denoncime. Dhe në një panel tjetër do jeni shumë të pafuqishëm për të mbrojtur një skem të tillë të abuzimit me pronat. Pasi do dalin këto fakte. Unë e them këtë me fakte. Po sigurisht do dalin shumë fakte. Se do dalin. Po pse prisni ju që të dalin të tjerë? A nuk i keni ditur në kuptimin që rase ndiqni këto çështje dhe ka dhëna dhe dëshmi tek ju? Pse do dalin tani? Sepse Jorgo Goro u arrestua. Jo, nuk ka të bëjë. Pse tani? Ato ja denoncuar te zoti Goro. Zoti Goro e ka bërë problem dhe atje ku unë nuk dua ta them. Domethënë edhe zoti Goro e kishte këtë problem. Edhe zoti Goro ishte në një presion. Tani mos mendojmë se zoti Goro i bën këto gjëra. Paska qenë në presion. As zoti Goro, as ai Mhylli që doli atje, as po çan këta që janë përfitues. Këta janë njerëz që në bazë të porosive veprojnë, më kupton, është një gjë. Do të japësh mundsinë shkojnë hapësirë publicitare tani me ty? Një diçka vetëm. Mbyllet që se kam hanë vetëm të me zotin Idrizi, e kisha vetëm në sensi që nuk duhet të debatoj, sinqerisht. Po duhet të debatosh. Jo, nuk duhet të debatoj në këtë formë, pra se i thash që vetëm këto dokumentat që keni juve, nuk i klasifikojmë ne, janë institucionet të tjera i klasifikojnë dhe i panë që nuk kanë vlerë penguse për ai për të kandiduar. Pra, doni mendimin tim. E ke për ligjin e morale se preku zoti Pumbi. Për ligjin e gjuhës së kësaj. Nga ana morale. Duhet të kandidonte Belero jo. Unë kisha mendimin tim. Që ishte? Dhe mendimin tim personal. Se prandaj në këto kushte të ngarkesës, më e mira do ishte të gjendë një person i cili të mos krijonte këtë sarim. Po këtë thash. Sepse është ajo që themi për edhe për minoritetin, mund gjeni një si puna jote shumë mirë. Që nuk do të jetë ndershme, po duhet edhe të duket ndershme. Pra, në këtë kuptim, mund të gjendej, por më vjen mirë që erdhe tek mua. Këtë thash. Po mirë, jo, nuk e the kështu. Po këtë them këtë formë. Edhe për minoritetin, thash do të ishte më nder, do gjetë një profesor. Do të vetë ty për shkakun. Po jo atë. Po jam i vetëm që kam një mendim ndryshe nga paneli. Dhe zoti Pullumbi thotë, ja, si mund të ndërri Greqia? Po zoti Pullumbi, po pse Shqipëria nuk ka të drejtë të ndërri në Maltë si kur shqiptarët atje bëjnë zgjedhje dhe ndërrin, ë? Ka ndërrin. Jo, nuk ndërrin. Jo, nuk ndërrin. Okej.
Absolutisht jo. Do të kryetari i bashkisë së ndërimit. Jo. Por ka të drejtë ndërim. Jo zotri, jo e kanë pranuar jo, që mund të drejtë marrë të ndërim. Jo. Mfal, se thonë se duhet të duhet normalisht kryetari i bashkisë së Athinës dhe Zelani. Zoti Pullumbi, po se vjen në një protestë në një bashki shqiptare për bashkon. Kjo është mundësi më e madhe edhe në lëvizjen e Drizit. Hapse publicitar. Zoti Drizi, është një çështje do ta diskutonim shumë më gjatë, unë besoj edhe ju zoti Plumbi dhe ju të gjithë kolegë nderuar zoti Kaso, e di që keni shumë më tepër për të thënë për çështjen. Do t'i rikthehemi prapë për shkak të pjesës parë që na ndërhyri aktualiteti na ikon minutat e vëra. Një përmbledhje tuajën finale. Sipas u do të thoja që kur fitet për Imarin, Imara nuk është minoritet. Imara është shqiptare. Ka tre fshatra që janë shqiptarë dhe ai shqiptare është nga historia e saj. Sa që në qofse i marra duke ishte në një dyshim që ishte greke, imaginoni tani se çfarë do thonin për çamrin. Pra, kur çamria është shqiptare, është banuar gjithmonë nga shqiptarë, s'ka mundësi që të jetë i marrë, po i marr nga pikpamja gjeografike. S'dyti, ajo që desha të them është fakti që po i parafrazoj edhe Curin pak. Sofokliu ka një fjalë që thotë arsyetimet e drejta qëndrojnë më shumë dhe janë më të forta se sa duart e forta. Greqia deri më sot me ne ka përdorur duart e forta. Dhe ky është ajo që ne duhet t'i themi motamom gjërave. E ne në të gjithë studiot televizive vazhdojmë të diskutojmë për Belerin, i cili për mua e thash zgjasi kal Troje, në mënyrë që të na rikthehen prapë tensionet ku në Himar dhe në Finiç, në Dropull, në Konispol, ku jetojnë minoritarë dhe shqiptarë çamris, nuk ka asnjë lloj probleme, u zgjodh ky person për të rrisë edhe një herë tensionet midis Shqipërisë dhe Greqisë, sepse Greqia duhet na tregonte prap duart e forta. Po thua që ju desh të dyja palëve? Në fakt, po them këtë gjë, që Greqisë i duhet për ta treguar mbi Shqipërinë prap duart e forta dhe ndërkohë meqenëse agjenda greke ka vazhduar duke bërë diskutime për drejtë minoritetit, për çështjen e detit, e Belerit për çështjen për ty, pse ka bër aleancë me Dulen kur është kaq i largët zoti Drizi në disa lista. Ja ta mbaroj se ja përgjigjen atij që me pas. Mos e fare se kemi kohë atje. Jo, meqenëse ndryrë do ta jap. Pra ne deri më sot i fut në agjendën e Greqisë. 6 pikat e Mitsotakis të babait këtij, që është Arvanitës, ëh, edhe ky që është në fuqi. Kemi vazhduar me ndërtimin e varrezave të ushtarëve grek, e cila është në kundërshtim me Konventin e Vienës të vitit 1956. Konventi i Vienës i vitit 1956, ndryshe ajo mbas luftës parë botërore, thotë që mbas dekompozimit trupat duhet të kthehen në shtëpi. Dhe praktikisht ato trupa duhet të kthehen në shtëpi, t'i qajnë familjarët dhe t'i rrinë aty në kufijtë e Vorë e Pirit. Dhe çështje për të cilat ne gjithë si shqiptarë duhet bim dakord, që janë çështje interesit kombëtar për kthyer në politikë të jashtme, Shqipëria do të ulet me Greqinë të zgjidhë problemet e saj, duke filluar nga heqja e ligjit luftës, i cili është në fuqi të plot, dhe do ta shpjegoj në një emision tjetër, me dokumenta greke jo shqiptare, edhe për çështjet pronësore, Shqipëria do të ulet me Greqinë përballë për çështjen e shqiptarëve të çamrisë, ha? Një drejt e njerëzit në radhë parë, për babain tim 82 vjeç që e ndaloi në kufi sepse ka vendlindje Margalliç aty ka le, baba im s'kam ç'të bëj, do të diskutoj për pensionet dhe padyshim që duke i net përballë në tavolinë ne do të arrijmë që të kemi marrëdhënie të mira me Greqinë. Dhe këtë quan ndryshe ti marrëdhënie të mira. Patyshim. Po, ne do të ulemi përballë. Nëse ka Krishniku një fjali të fundit kurse, se i detyrohem. Bjerrja, intimidimi, ha se po bëjmë të mirë me Greqinë, nuk na ka çuar kërkun sepse her pas here ne jemi në krizë ciklike me Greqinë. Krizë ciklike në rast se nuk ulemi si të barabartë me reciprocitet. Ndërkohë që Krishniku një fjali po mund ta thuash Krishnik? Je. Po. Po, ta dëgjoj edhe një fjali nga Thoma. Po. Që është? Tani, në fatkeqësisht marrëdhënia shqiptaro-greke kaloi një krizë pas shumë kohësh, domethënë që të një debati të hapur dhe marrëdhënie shumë të mira. Unë uroj domethënë që shumë shpejt kjo krizë të kalohet, se si tha dhe Idrizi dhe të tjerët, ka shumë probleme që mund të diskutojnë këto shtetet në klimën e fqinjësisë së mirë, të marrëdhënieve mikësore dhe të zgjidhin këto probleme të cilët interesojnë dhe këto shtete. Ne, unë personalisht jam një kontributor i kësaj, vitet e tëra e kam bërë, me qëllim këto vendet të jenë afërsisht dhe fatkeqësisht shoh që nuk ka tema të qëllimshme ose të forta që t'i ndaj këto dy shtete të cilët do të jenë bashkëqëndrues. Nuk kanë për t'i ndarë dot Krishtin. Por Imara vërtet është tok shqiptare. Kush e vën në diskutim? Është brenda? Por dakord, tok shqiptare nuk ka nevojë të konfirmohet që është. Nga shqiptar dhe minoritar grek të cilët deklarohen
të lirë dhe të pavarur. Okej, okay, Kreshnik. Censusi në tre shtete. I cili ka një diskutim krejt tjetër, Kreshnik. I cili ka muaj që presim po. Të deklaroj se kush janë, si janë. Ndërhy Kreshnik se s'kam sekonda. Nuk kona e tregon këtë. Nuk është censusi vendin ku dalin minoritetet, se Shqipëria shumë ditorisht ka një. Se dëgjoj Kreshniku. Propozat çfarë ndodhin është me një fjalë. Rama duhet patjetër të lejoj zgjedhjet e parakoshme në Himar. Himara, që është qendra e turizmit shqiptar, nuk mund të shkojë pa një drejtim administrativ. Rama është zgjedhje parakoshme do të thonë? O duhet shpalli zgjedhje, tim ta mbaroj Grida. O duhet shpalli zgjedhjet ose do presi Belerin që dënohet. Nëse do të shpalli zgjedhjet e parakoshme pa marrëveshje me Athinën, minoriteti grek do të bojkotojë. Atëherë, të diskutim, do ta bëjmë dhe ligjërisht dhe juridikisht dhe politikisht prap Kreshnik, nëse mund bëhet apo jo, se Ivi po më thot një gjë tjetër, nuk kam asnjë sekond, më mirë kuptoni dhe duhet ta mbyll Top Storyn për të dhjuar programacionin tjerë, sepse pas pak nis Maria Kraja. Natë mirë nga Top Story.